Rikthehemi pa humbur kohë për të folur për vjedhjen e radhës nga ana e qeverisë, sigurisht nëpërmjet tatimeve dhe taksave. Në burim do të jetë kur të shisni shtëpin dhe arrin deri në 23%, sigurisht për vlerën aktuale, jo referenca me kohën kur e keni blerë. Ndaj, kemi vizitor ekspert, megjithëse ne sotëm do të jetë i pashmangshmi Klodian Muço, gjithashtu edhe juristi Enid Dekaziu. Mirëmëngjes të dyve, mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi që jeni. Yes, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që ishit, edhe pse në fakt ditën e djeshme ndërsa po telefononi me ekspertë të ndryshëm, na thanë që nuk është ligj akoma dhe nuk kemi çfarë diskutojmë. Në fakt ne themi që ta diskutojmë tani se po u bë ligj është tepër vonë. Atëherë zoti Muço, një koment të shkurtër për këtë pjesë, për këtë segment të projekt ligjit të ri për tatimin mbi të ardhurat. Në fakt, në vitin e fundit është akuzuar gjithmonë qeveria që nuk ka një barazi apo le të themi që ka pas në programin e vet apo le të themi trumbeton faktin që jemi ne jemi të taksës progresive, po në fakt taksa progresive ka qenë vetëm për të ardhurat nga puna. Përsa i përket të ardhurat nga kapitali, ka qenë një taks tjetër, që ishte flat, ishte shesh, nuk ishte progresive, dhe tani diskutoj dhe të ardhë, le të themi, taksimi i pronës. Taksimi i pronës ishte pak ose as pak. Në kërkesat të ndryshme të fondit monetar ndërkombëtar, po edhe qeveria shikon që tashmë, le të themi, hapësirat për të gjeneruar të ardhurat, po reduktojnë gjithmonë më tepër, është menduar që të taksohet edhe prona. Fillimisht ishte le të themi akrimi kadastrës fiskale apo le të themi taksimi i vazhdueshëm i pronës së qytetarëve. Derisa kjo nuk po arrihet, është menduar që tani të taksohet edhe le të themi edhe shitja e pronës, që është diçka shumë e mirë në fakt, por kam përshtypjen që është relativisht një përqindje shumë e lartë kjo që po diskutohet. Është për të barazuar të ardhurat nga puna me të ardhurat të gjeneruar nga shitja e pronës, po në fakt, kur ti bën një punë, ti përgjithsisht nuk merr një risk përsipër, ti punon për dikë tjetër. Kur ti blen një pronë apo shet një pronë, ti merr një rrisje shumë të mëdha përsipër, kështu që është pak e çuditshme që ti të barazosh, le të themi, të krijosh një taks të njëjtë për sipër sa i përket taksimit nga puna, sipër sa i përket taksimit nga prona. Flasim gjithmonë për niveli maksimal, ë. E kuptoj. Kjo është më thënë paka shumë ideja. Për ju, zonja Kaziu, një koment të nxeht? Të nxeht. Në fakt, të duket si kur është një tentativ për të rikthyer në kohën e diktaturës. Ho, ho. Do me është opinioni im si juriste, është opinioni im personal, por vërtet që ato shifra më duken alarmante, shifrat e taksimit, përqindjet e taksimit, më duken alarmante, sepse së pari me informacionin që unë kam, grupi që e ka propozuar këtë projekt ligj nuk është konsultuar siç duhet me grupet e disa ekspertëve të tjerë të posaçëm dhe me grupet e interesit. Dhe automatikisht të lë përshtypjen sikur është një tentativë shumë e fortë për të kthyer në një kontroll diktatorial. Neve tani do të tatojmë kaq rëndshëm ca të nënës e ca të njerëkës, dhe i bie që kush progresi pastaj. Siç tha edhe zotria më përpara, i nderuari që tha që taksimi, ky lloj taksimi i lartë i bie që të mos marrë parasysh rrisqet që një biznesmen apo që personi me shëgjerje pronash ndërmerr. Këto rrisje nuk janë diskutuar fare se si do të menaxhohen. Dhe këtu kemi një vakum ligjor. Pastaj, nga praktika ime profesionale, del që për të plotësuar apo për të rregulluar këtë vakum ligjor, janë një sër energjish që do konsumohen, një sër debatesh, do ngrihen komisione hetimore, do bëjmë pastaj këto showt mediatik, jo po si ta rregullojmë, si mos ta rregullojmë, dhe të si përkthehen këto në fund të ditës pastaj, or shtesë për të cilët për pagesën e të cilave do preket buxheti i shtetit i qytetarëve. Pra, në këndvështrimin tim është vjedhja e hapur në disa drejtime, ndaj qytetarëve, ndaj biznesmenëve që marrin rrisje përsipër, edhe nuk ka progres në fund të ditës, sepse që të ngrihen tatime të tilla, duhet marrë parasysh edhe si janë çmimet për rreth, që nga ushqimet e shpërtës, që nga shërbimet e tjera të laboratit, se po lidh pak me situatën e çmimeve tani, po që e shoh të lidhur. Absolutisht, absolutisht. Megjithatë, ka një kuriozitet, në fakt, kuriozitetet janë të shumta, nga karakteri social tek ai isi përmarrjes, duket sikur, e themi, ka dhe talje të jashtëzakonshme, pra,
Oligarkët e preferuar pranë qeverisë i ndërtuan çka kishte për të ndërtuar, u mbaruan hapësirat e grataçelave dhe çdo qytetar që ka bler edhe pranë këtyre komplekseve, nëse do i rishesi apo i ka bler për arsye biznesi apo për le të themi investim të parave të tij, tani më ai do taksohet në mënyrë të jashtëzakonshme dhe jo biznesmenët dhe firmat e ndërtimit që kanë ndërtuar. Po si noi monopolizim këta, taka shumë. E qatë praskush, ndërko, problemi tjetër që është çështja sociale, dhe do dohet të diskutojmë me zotin Mullsho, është fakti që aktualisht është praktikisht për një familje me të ardhurat mesatare, familje të re, është e pa mundur të strehohet, pra të bëhet me shtëpi. Raporti midis të ardhurave vjetore dhe kostove vjetore për një apartament është një hendek i jashtëzakonshëm. Me këtë taksë që shkon deri në 28%, po po marrim një mesatare midis 15 dhe 28, pra 23% që do të jetë kanë përshtypjen ajo shifra e zakonshme. Çfarë do të thotë për familjen shqiptare, për infrastrukturën shqiptare të banimit kjo gjë dhe çmimet e shtëpive? Tash dramatizojmë pak situatën. Po, pa, e para nuk është se nuk do taksohen oligarkët, sepse në fakt kjo taksë nuk është kundra ndërtuesve. Ndërtuesi e shet për herë të parë, kështu që nuk bësh pjesë e kësaj takse, edhe këta që do vazhdojnë të ndërtojnë përsëri nuk do ta paguajnë këtë taksë. Kjo është për rishitjen e pronës, apo le të themi për gjenerimin e të ardhurat të atyre që merren me pronë. Pra kur e marrim ti dhe unë, domethënë, jo kur e merr. Po sigurisht, unë dhe ti pse kush. Aha. Aspekti i dytë i rëndësishëm është fakti që duket sikur të gjitha këto që janë bërë në të kaluarën, duket sikur janë në kundërshtim me këtë që po bëjnë sot, në sensin që po të vësh re në të kaluarën ka pas disa herë, le të themi, ajo rivlerësimi i pronës, nuk e dini nëse ke dëgjuar deri para pak kohësh ishte akoma ajo rivlerësimi i pronës me 2 deri në 3%, që thoshte që ti vlerëson, rivlerëson pronën dhe ti paguan 2% apo 3% për vlerën, le të themi, për vlerën ndërmjet diferencës që ke bler, diferencën e vlerës që është që ka sot prona dhe ti paguan këto 2% apo 3%. Tani nga kjo 2 3% po kalojmë në 23% apo 28% sa thua ti, po diku ke 23% që diskutohet. Kështu që çfarë bën? Duhet sikur janë në inkoherencë, atë që e kanë menduar dje nuk po e mendojnë më sot. Do të thonë duket sikur po shkelin çdo vendim që kanë marrë në të kaluar. Dhe ajo që është më e rëndësishmja për të aspektit të blerjes së një shtëpie është që nuk ka për të funksionuar. Koha ka treguar, jo vetëm në Shqipëri, po në çdo vend të botës, është edhe në Amerikë, po të kemi parasysh Reagani kur ka ardhur për të parë në pushtet, ka ardhur me kurbën e lafer që thoshte që sa më shumë të rriten taksat, aq më shumë aq më pak të ardhura gjenerohen, në sensin që vjen një moment i caktuar ku rritja e lartë, do të thënë rritja vazhdueshme e presionit fiskal gjeneron reduktim të ardhurave sepse kalohet o në informalitet, o njerëzit mërziten dhe nuk punojnë më apo dëshirojnë të ikin edhe në emigracion. Kështu që thelbi është që ka përshtypjen që do jetë thjesht një flusk në ujë, apo le të themi të ardhurat do jenë pothuajse zero. Koha ka treguar që në Shqipëri është shumë e thjeshtë të bësh informalitet, apo le të themi të punosh në informalitet apo të blesh një pronë që ku ta di un vlen 200.000 euro, mjafton të shikojmë gjithë politikbërësit në Shqipëri apo gjithë drejtorët në Shqipëri që ku ta di un kanë pronë nga 200 apo 300.000 euro një dhe thonë e deklarojnë ku ta di un që kanë bler 50 apo 60. Kështu që nuk është, kam përshtypjen që nuk do ketë ndonjë impakt. Për sa i përket pyetjes që bëre pak më parë, të sensi që a problem do të shqiptarë, domethënë çfarë impakti ka kjo në aspektin social. Sigurisht nëse kjo taksë do vendoset, do rriti përsëri edhe më tepër vlerën e pronës, sepse koha ka treguar që shitësi ka tendencë gjithmonë që barrën fiskale t'ia kaloj konsumatorit final, apo le të themi t'ia kaloj blerësit. Në momentin kur ai do detyrohet që ta diun të paguaj 23% apo 28%, normalisht këtë 23% apo 23% do ta kërkoj ta përfitoj nga blerësi, kështu që do rritet edhe më tepër vlera, le të themi, çmimi i pronës në treg. Kështu që në këtë rast, nëse shikojmë nga këtë këndvështrim, është le të themi një çok e vogël që po u bën ndërtuesve, që po rritin akoma, domethënë po rritin në mënyrë fiktive apo le të themi me ndryrje religjore çmimin e vlerës së pronës në treg. Për ndërtuesit e rinj gjithmonë e kanë fjalën. Dhe për ta konkluduar, në fakt, po vështirësohet gjithmonë më tepër dhe kjo ndoshta është edhe një ndër faktorët që pse shqiptarët kërkojnë gjithmonë më tepër të ikin. Në çdo vend, domethënë të botës, ka tendenca që të rritet, le të themi, popullësia, te ne ka tendenca që popullësia të reduktohet në mënyrë të vazhdueshme. Dhe kam përshtypjen që mbas 20-30 vjetësh në Shqipëri nuk do ketë më të rinj, por do ketë vetëm pleqe dhe këto pronat që po ndërtojnë apo këto pronat do ngelen të gjitha bose, nuk do ketë më njerëj kush të banojnë në to. Sot, domethënë thjesht për informacion, nëse ne marrim një familje gjithmonë me pagat mesatare që janë sot në treg, që të blesh një shtëpi, le të themi, brenda unazës, të duhet minimalisht 60 vjet kursime.
nuk e di tani se si bëjnë, do me thënë, ca, kemi ministra në përshumë. Pak më shumë që me... se sa mund punoj një njëri 60 vjetë. Po, po. Në fakt, zoti Muqo... Që të punoj 20. Po, zonja Kaziu, nëse do të bëjmë një analizë këture 5 muajve të parë të vitit që janë vërtet dramatik për shkak të pasojave të asaj që ka pëndodhë në Ukrajinë, qeveria shqiptare ka fituar pikrisht nga çmimet e fiksuara të këture bordeve 300 milion euro. Ndërko, kemi një raprezalje të vërtet me taksat, atime dhe çmime. Nuk hedhim asnjë lek në mbështetje të shtresave në nevojë, vetëm Kosova 3 ditë më parë vendosi të ndihmoj punëtorët me 100 euro punëtorët e sektorit privat. Ku po shkojmë, zoti Muqo? Pra, çfarë emri t'i vëmë kësaj politike? T'i vëmë që në fakt është e vërtet kjo pjesa që në janar prill janë grumbulluar rreth 160 milion euro të ardhura, por që ju besoj e pat që u aprovua koncesioni i radhës për ndërtimin e rrugës. U rikthye? Po, u rikthye. Do me thënë ishte pezulluar, u rikthye, kështu që do vazhdoj, le të themi, pak rëndësi ka forma. Do me thënë thelbi është këto para nuk duhen për qytetarët, sepse qytetarët koha ka treguar që duhet t'ia dalin me gjithmonë, kështu të paktën arsyetojnë, le të themi, politikë bërësi në përsi. Ato që, do me thënë, para duhen për t'ua dhënë, le të themi, dërtusve apo të pasurve, që të pasurit të bëjnë dhe më të pasur, ndërsa të varfrit të varfëron gjithmonë më tepër. Është absurd e vërtet, do me thëmë për te, është tragjikomike situata, se si në çdo vend të botës, po në çdo vend, jo vetëm në Kosovë, me thëmë po mendohet që si të mbështetet, le të themi, konsumatori. Se një shifër, do me thëmë, e frikshme që vetëm për gjatë pandemis, u mendua që, le të themi, varfëria në nivel global do shkon të diku ke 115 milion persona. Dërsa varfëria, bas luftës në Ukrajina, po le të themi, me rritjen e të shumë në mënyrë të ndjeshme, mund të shkon të deri në 263 milion persona. Kështu që në çdo vend të botës po rritet varfëria, ndërsa ne nuk, do me thënë, ne na duket krejt normale kjo, le të themi, kjo rritje të çmime, apo na duket, do me thënë, diçka kalimtare, apo që ne nuk duhet të mbështesim, le të themi, qytetarë. Bordet janë thjesht një, do me thënë, janë thjesht një tallje, mund të thuhet me kuptimin e plotë të fjalës, tallje, sepse nuk bëjnë asnjë gjë, janë ulur thjesht tregtarët me disa funksionarë publike dhe mendojnë se sa do jetë çmimi një litri karburant apo i 3-4 produkteve, por në thelb nuk kanë ndihmuar qytetarin. Ndihmës kundrejt qytetarit nuk ka. Përkundrazi, po zhvat gjithmonë më tepër, sepse po paguajnë gjithmonë më tepër për çmimet për produkte të caktuara, që sigurisht nuk është faji qeverisë kjo se janë rritur çmimet, do të thonë ta themi edhe këtë. Por që thelbi është apo merr diçka më tepër, apo të janë rritur të ardhurat edhe më tepër se sa parashikimet e tua optimiste. Atëherë i shpërndaj këto të ardhurat, gjë që s'po ndodh. Zonja Kaziu, për ju ka një zgjidhje ligjore kjo se si mundet qytetarët të mbrohen, le të themi të mbrohen paratë dhe pronën e tyre? Nuk ka një zgjidhje ndaj korporatës shqiptare të investimeve që po grabit pronat, lokmat e mira të bregdetit? Në qytet nuk ka një zgjidhje aktualisht ndaj projekteve të çuditshme, besoj Nazare, Shkoza, Paskuqani dhe mund të vazhdoja kështu 5 maj pa fund? Am Flavio, s'ka fund lista. Po dëgjoja pak me vëmendje. Së bëra pak fan se ekspertit më përpara. Mirë, po në një moment, në kuptimin e qetë të fjalës, u bëra pesimiste unë se e dëgjova para folsin që tha në duke vënë të botës ta po vjen varfëria. Edhe nuk ka faj nga një ranë qeveria ta që rritë qmime, se mbajta ca shënime. Ta një të e minderuar, pyetje pak retorike, a kanë mbetur më ekspertë të vërtet të mirëfillt, intelektual të rinj të mirëfillt që nuk kanë ikur nga Shqipëria? Sepse unë po ma pres. Unë do me thënë ndjej që ka ende njerëz të mirë në Shqipëri, që nëse zgjidhin rrugën e ndërmjetësimit, me njohuritë që kanë dhe me bashkëpunim me ekspertë të huaj pse jo, le të ndërmarrin iniciativa për të folur me strukturat e caktuara të qeverisë. Sepse ndryshe, se thatë që neve nuk në bëm përshtypje që është kjo situatë, në bëm përshtypje ndërruar. Unë si juriste për ditë ndeshëm me konflikte financiare që qojnë mëtej në degradim të komunikimit dhe në aspekt social mes shqiptarve. Por unë personalisht shof që mund të ketë zgjidhje, jo sot për nesër. Ne duhet jemi konsistent të vazhdushëm të qëndrushëm për të ngritur grupet e caktuara apartjake, që të konsultohen dhe të kërkojnë takimet e hepashtreshme me komisionin ligjor, me strukturat e tjera të posaçme. Për shëmbu, unë shoh një aspekt tjetër, Kushtetuta e Republikës e Shqipëris, u ka dhënë një
që të jashtëzakonshme marrëveshjeve ndërkombëtare të ratifikuara me ligj. Një ndërto është e Konventa Europiane të Drejtave të Njeriut, ku garantohet e drejta e pronës së lirë dhe njësoj të drejtash tjera private dhe themelore të njeriut. Tani, unë do të ndalësha pak ke aspekti social që u cek pak më herët, se në fund të fundit për çfarë bëhen këto ligje? Për çfarë spekulohet se po bëjmë këto projekt ligj, po ndryshuam këtë ligjin? Për një anë sociale më për të shoqërisë. Por në të vërtetë, de facto nuk po ndodh kjo gjë. Nuk po ndodh kjo gjë sepse edhe një pjesë e qytetarëve nuk janë të mirë informuar, nuk janë të lexuar. Një pjesë e qytetarëve, siç e kam thënë më herët, kanë zgjedhur të rinduar krysh duke u zhytur ke media, ke telenovelat, bëjnë ca fëmijë se kështu e do opinioni, dhe nuk kujdesen për të drejtat që u cënohen. Tani, sipas kushtetutës dhe Konventës Europiane të Drejtës Njeriut, është teksuar e drejta e pronës, kjo e drejtë e pronës po tentohet të monopolizohet nga disa kompani ndërtuese dhe jo vetëm, do me thënë aspektin social po sjellin në një depresion kolektiv këto lloj projekt ligjesh. Patjetër që edhe unë mendoj që do jetë një flusk sapuni më tepër ky lloj projekt ligji, por çka nëse miratohet ashtu shabllon si është. Pastaj do mbledhet prap komisioni për ta ndryshuar, për ta hequr fare ndoshta, edhe këta në fund të ditës, këta që paguhen me taksat tona, këta bëjnë sipër punojnë. Sepse feedbacku, do me thënë, produkti përfundimtar është një çorientim më tepër në shtetin shqiptar dhe ndaj qytetarëve shqiptar. Zonja Kazio. Edhe unë kisha po. Tien për ekspertin, ta bëjmë pak veprën bashkëpunimi. Si e shikon një zgjidhje të mundshme se për të konstatuar që jemi keq, shumë keq, këtë e dim, këtë e marrim vesh gjithë. Po që a ka zgjidhje, sepse unë shoh që po ka. Zonja Kazio, në fakt ju e zut kushtetutën në gojë dhe pak ditë më parë kontabilisti Sotiraj Dhamo në revistën Monitor.al tha se nisma për ndryshimin e tatimit të të vetë punësuarve si profesionistë të lirë është antikushtetuese. A ka antikushtetueshmëri në gjithë këtë mas të madhe të qeverisë, pra për taksa, tatime, një rëndim jashtëzakonshëm i xhepave dhe i financës së qytetarëve? Menaxhimi i Butrintit po hidhet në gjykatë kushtetuese, pra ligji i sapo miratuar. A do të ketë një tentativë që e gjithë kjo politike qeverisë të kalojë në gjykatë nëse ka shkele kushtetuese gjithmonë? E kam pyetjen për zonjën Kazio, sigurisht edhe zotin Muço më pas. Unë besoj që po. Unë besoj që po, sepse ka rënë erë kjo punë të një. Edhe është rritur vetë dia gjore, edhe shumë kolegëve të mi që janë edhe më lartë se unë në aspektin e moshës profesionale, duket që ka elemente pozitiv që duan të sjellin një progresivitet faktik në shoqërinë shqiptare. Por nga që e vlerësoj anën profesionale të ekspertit dhe prandaj e pyeta pak në formë bashkëbisedimi, a shikon dritje shile për zgjidhjen e situatës kësaj krize? Pra, shikon shkelje kushtetuese në këtë rast? Shkelje kushtetuese është flagrante ajo fare. Kushtetuese është, por mos ta lëmë vetëm në pjesën e dogmës juridike, ta shikojmë si zgjidhet në terren. Numerikisht, zoti Muço, si? Si ta zgjidhë në terren, se fjalë... Ju nuk e keni kuptuar akoma genialitetin e kryeministrit ton. Kryeministri ton, pasi fitoi zgjedhjet, do me të duke thënë që ne do vazhdojmë programin aktual, doli nga shtatori, nga tetori, edhe nxori një program. Dhe ti kur bëje debat me të, po kjo është e paralizueshme, i thoshte, le të themi funksionarët e ti thoshim, po punë e madhe, ne thjesht e thamë, po pa të mundësi do ta bëjmë, po s'pa të mundësi, s'do ta realizojmë. Kështu dhe pjesa e të themi të gjitha projekt ligjeve, doli projekt ligji i parë, do të thënë kemi bërë neve një studim që kush shargjon, kush konsumon më shumë se 700 kW, quhet i pasur. A kishte, a ekzistonte një studim i tillë? Nuk doli asnjëherë, ishte thjesht u hof një gjë në treg, në media dhe pastaj shikonin feedback-un. Dhe pastaj dolën pastaj prapë dhe thanë, "O, po ndoshta 700 është pak, po e bëjmë 800." Me thënë, kjo ishte edhe puna e taksave që po diskutohet tani. Thjesht po hidhen ca idera në, le të themi, në media dhe shikohet diskutimi apo merret feedbacku. Nuk ka, le të themi, një studim tërmiqësisht, se pyetja që do të natyrshëm është që pse 23 apo 28 apo 15 apo 20, do me thënë kush është qëllimi, pse duhet arrim të 23 apo 28, pse duhet që ku ta diun të taksojmë të ardhurat për të vetë punësuarit, i taksojmë një lloj si të ardhurat nga puna.
punor, një punoj, si qam unë, unë ka marrë një pun nga një privat tjetër që më ka ofruar një vend pune. Kurse i vetë punësuar i gjeneron vetë vendin e punës. Do me të merë dhe disa rrisje për sipër. Gjë që kjo aspekt nuk është marrë në konsiderat. Zonja pak më parë tha ka zgjidhje. Sigurisht, më sigurisht që ka zgjidhje. Po nuk kërkohet zgjidhje. Se ky është problemi në Shqipëri. Në Shqipëri sot administrata publike shqiptare është të rreth 180.000 të punësuar. Po të mendosh që mesatarisht një punësuar ka 3 familjar, janë rreth 540.000 veta që le të themi marrin para, po kanë një interes direkt tek administrata publike. Kemi po ashtu rreth 100.000 biznese, që nga këto 100.000 biznese, rreth 70.000 prej tyre kanë le të themi një marrëdhënie direkte me zyrat tatimore, nuk po marr ato bizneset e vogla apo disa biznese që le të themi kanë një funksionim perfekt të tyre. Por rreth 70% e tyre kanë lidhje me administratën tatimore. Kështu që kanë frikë të çojnë zërin apo kanë frikë të flasin. Kështu që kush do flasi? Apo do flasin ata 700.000 pensionistët? Nuk na pyet njëri në ekspertëve, nuk është se na kërkohet mendje asnjëherë. Jo mua që nuk do të them jam aq. Viktor Orban sa që as të tjerët. Viktor Orban në një fjalim që është bërë le të themi viral në nivel global të javës së kaluar tha që zakonisht këto lloj qeverisësh, pavarësisht se propagandën e kanë shumë të mirë, përfundojnë përgjithsisht me kriza dhe me varfëri. A do të jetë ky rasti dhe do të ketë një deja vu të para 30 viteve ku përfundon me krizë dhe varfëri? Po sigurisht, po ne jemi në krizë. Çfarë pretendon më tepër? Do të thënë kriza u duk që në shtatorin e 2021, që kur filluan rritje të çmimeve të para, dhe u mendua që do kishte rritje të çmimeve. Çfarë bëri qeveria? Thjesht vuri dhe ca taksa, mendoi që do kemi inflacion, hajde se po indeksojmë inflacionin në aksizë. Po nuk se mori masa konkrete, le të themi, për të mbështetur konsumatorët apo për të mbështetur qytetarë. Jemi në një krizë, ka krizë më të madhe se sa kaq, ku inflacioni ka kaluar mbi 6% dhe të gjithë vendet po preokupohen që do duhet, le të themi, 2-3 vjet për të ardhur, le të themi, në situatën e para pandemisë. Dhe akoma, do me thënë, dhe kjo është thjesht një, do me thënë, është thjesht një parashikim, as një nuk e ka të sakt se sa do vazhdoj kjo situatë. Tani jemi në një situatë kaq të vështirë ekonomike. Të gjithë vendet mendojnë si të ndihmojnë konsumatorët, në Shqipëri çuditërisht diskutohet për rritje taksash. Në qartë. E kuptoni, a ka krizë më të madhe se sa kaq? A ka krizë që 640.000 shqiptarë të jetojnë me një pak se sa 5.4 dollar në ditë? A jetojmë në Shqipëri, a dim se sa në çmimet e fruta, perimeve, ushqimeve të tjera? Nuk po diskutoj qeran e apartamenteve, apo le të themi blerin e një apartament, po them bjetesën, bjetesën. Ndërkohë, në krizë jemi. Do doja ta mbyllim me një batutë, do doja ta mbyllim me një batutë, zoti Muço, sigurisht do keni dhe ju mundësinë në komentet tuaj, sigurisht edhe zonja Kaziu. Në një nga këto postimet ku qytetarët ankoheshin për çmimet e jugut, një aktiviste shumë e njohur, nuk besoj se ka nevojë t'ia përmend dhe emrin, ishte përfshirë në komentet, në hapsirën e komenteve dhe thoshte, po pse çfarë drejtim kujtoni se është jesh i varfër? Pikërisht punosh edhe mos kesh mundësi të përballosh as fundjavat në jug apo në breg apo në veri apo kudo qoftë tjetër. Ndoshta duhet të fillojmë të pranojmë që jemi thjesht të varfër për vese të vjedhur. Për të ngacmuar pak panosokun kjo batuta. Jemi të vjedhur dhe të varfër njëkohësisht dhe po varfërohemi çdo ditë më tepër. Varfëria shikohet edhe. Po, mbi të gjitha jemi inaktiv, zoti Muço. Se i vjedhur dhe i varfër kanë një lloj reagimi. Çfarë duhet të bëjmë? Ju a thash pak më parë, domethënë, pjesën e administratës publike, pjesën e bizneset, kush do çohet? Kush mendoni se do çohet? Këta janë, kjo është Shqipëria. Shqipëria është e përbërë nga, le të themi, nga 180.000 të pjesë antarë të administratës publike, është e përbërë nga bizneset që janë të lidur, le të themi, me administratën publike, sepse përplasen çdo ditë në dyert e, le të themi, të administratës. Kemi rreth 670.000 pensionistë dhe persona me aftësi, le të themi, të kufizuara. Janë dhe të vegjël. Kush pretendoni se do çohet? Zonja... Do njësa ka vajtë shmimi naftës, si mund të vi një nga Gjirokastra, nga Shpanua, të vi deri në Tiran për të për ata të Gjirokastës i pam gjatë protestave, nuk kanë për të protestuar kur, besoj. Ram pache me faktin. Zonja Kaziu, për ju komenti fundit? Flavio, mos diskrimino ata Gjirokastrës. Êshtë fakt, zonja Kaziu, nuk ka qenë i vetmi qytet në Shqipëri ku dështoj 6 herë protesta e thirru, kështu që nuk kam asnjë paraqykim. Shumë të pasur, si nga ana e vlerave, si nga ana e financave, ato, më falë, pasurit materiale, nën toksore, mbi toksore, klima e gjitha, por nuk jemi të vetishëm asa duhet. Dhe në bazë të ligjit të tërheqjes, kjo vetia jone ulët, neve na sillë në këto frekuenca varfërie. Prandaj dhe unë e cekë më herët që ne nuk jemi të lexuar, dhe nuk e kam fjalën për leximin e romaneve romantike, jo,
E kam fjalën për aspektet psikologjike të vetë zhvillimit, të vetë motivimit, edhe të bashkëpunimit në kolektiv. Pra, nuk ke nevojë për literaturë për të parë që fëmijët ynë, po qoftë edhe bashkëfamiliari ynë është në hall të madh. Mjafton të shohësh brat. Nuk e qen vetjak, egoist, dhe nuk bashkëpunojmë dhe nuk e shikojmë veten si një që i përket dhe komunitetit, ne do të vazhdojmë me këto kriza de facto të anës pasurore, në të gjitha aspektet. Po në fund të fundit, për çka na duhet neve kjo pasuria materiale, për të na sjellë një nivel tjetër të harmonisë, të nevojave tona bazike. Këtu neve na është cënuar meritokracia, këtu nuk e shikon privatin, ky komisioni famshëm ligjor, edhe atyre që u intereson, nuk e shikon privatin si një krah, ku shteti mund të mbështetet për ato hallë, nuk i zgjidh dot. Po pura tafmaja për të taksuar sa më lart, për të monopolizuar etj etj. Po në fakt unë dua ta theksoj që përgjegjësinë ka dhe kolektivi. Nuk e pranoj dot që jemi të varfër, nuk jemi të varfër. Jemi të pavetëdijësuar. Tu është problemi. Në moment që ne do fillojmë të lexojmë më shumë dhe jo të rrim ke ato video skandaloze në programet e famshme në rrjetet sociale, humbet kohë, vitet kohë kështu nga vetë personi dhe nuk zhvillohet në mendje dhe në iniciativa për të marrë përsipër përgjegjësi. Ne nuk marrim përgjegjësi dhe gjithmonë janë titullarëve fajin. Po më po kanë faj ata. Po shumë kanë përgjegjësi. Po është titullari i vendit ton kam vetëm foto me hyje të futbollit botror ko do vite në rrjetet sociale, Ronaldo, Francesco Totti më i fundit para 17 orësh madje. Të tjerëve është përgjegjësia ime pastaj. Ky lloj përgjegjësish këtu. Dhe unë vërtet dua që të kem optimizëm dhe t'i them shqiptarëve tanë të dashur, ka mundësi ndryshimi. Nuk është utopike mundësi ndryshimi. Ka shumë mundësi ndryshimi, ne kemi shumë mundësi ta bëjmë Shqipërinë edhe më të pasur, edhe më të lumtur, edhe më të mirë. Ka një mundësi, po zakonisht juristët janë kundër asaj metode, nuk po e themi se është mëngjes herët. Ju faleminderit shumë të dyve. Faleminderit shumë. Faleminderit për një ftesë.